Mishte emisionit Familia Jon, mirë se po takohemi bashkë. E dini që çdo të diel unë jam mysafire të shumë fytyra publike, të njohura për veprimtarinë e tyre, të fushave të politikës, të artit, e të botës të cilët ata kanë kontribuar shumë që ne t'i njohim dhe kanë punuar shumë që ne t'i njohim. Por sot jam kam nderin, kam knasin, me qenë mysafire një personi që e njohim të gjithë, e njëjë i madh dhe i vogël, dhe e njohim nga vepra dhe puna që ka bërë për të gjithë neve, dhe më së paku ka bërë për veten. Jam mysafire e Haxhit Halil Kastrati. Faleminderit shumë që më ke pritur, Halil. Faleminderit që keni gjetë kohën e ardhur dhe mirë se keni ardhur. Është kënaqësi me realizu bashkë emisionin, edhe për mua çdo herë ndihem shumë e vogël kur jam afër teje, kundër veprave dhe punës që ke bërë për gjithë kosovarët dhe jo vetëm kosovarët, por për gjithë shqiptarët kudo në botë që janë. Punën më të madhe kanë bërë shqiptarët, ne vetëm një urë lidhëse. Juve ju konsiderojmë pjesë shpijës ma tash, kësaj shpijës ma dhe shpijës e të mëshuarve. Edhe njëherë mirë se keni ardhur. Faleminderit shumë. Shikuesit tanë e din rjedhën e emisionit, pa dash me shku në shablonin e emisionit, sepse e dim se sa i angazhuar je dhe për informatë shikuesve, Haxhin Halil me nxehtë kemi gjetë, sepse prej një fshatit, sa sare kemi telefonu, ka qenë teren, por faleminderit shumë që ka gjetë kohë me qenë pranë juve për mes emisionit tim. Por do të ndryshojmë pak ritmin e emisionit. Jemi mësuar ti me pasftuar dhe me fol me ta. E ne do ta njohim Haxhin Halil prej fëmijë kur ka qenë, sepse jo çdo herë Haxhi Halil ka qenë i tillë. E me siguri ka pas edhe jetën e tij si i ri, edhe ëndrat e tij, apo ka qenë kjo çdo herë ajo çka ka ndruar. Në shtu si karakter, kam qenë gjithmonë kështu. I tillë. Por pastaj valte jetës janë ato të cilët ndoshta disa të realizojnë ato dëshirat, ëndrat që i ke pas. Me gjithat, me pas studiu, me pas hulumtu, me pas përpunu vetën, kur s'kisha mujti me arrit ato që ka në ka dhënë Zoti sot. Sakt. Ju e një fëmi, në sa vlazën dhe motra kene qenë, a ke qenë më ndryshe, a ke qenë për krasë do herë dhe si fëmi në familjen të ande? Ne jem konë tre vlezër dy motra. Tre vlezër dy motra. Prej vlezërve më i vogli, Sugari, më i Haliti pak, më i lasë. Më i përgdhelu një po të themi. ta zbusim pak. Ama jo mirë, si fëmi kemi qenë si familje varë për shumë. Me gjithat, ne krejt familje shqiptare po flasë për ato që ka maj menu në ka qenë një periud që u harnëshim njëri me tjetërin edhe me gjërat vogla u solidarizëshim qoftë edhe me hua mere një kip, mere një domate, mere një pak krip qështu i mirë rritë. Por kur filloj Agjalil me pa botën në syt e vizionit që ki realizu tash, kur fillove nga një fëmi me një jetë jo shumë të letë, nga një fëmi në një jetë jo me kushte shumë të mira financiare. Kanë thonë gjithmonë ai që s'ka, ja din ati që s'ka. E vërtet. Edhe do shta këtu ka qenë ajo piknisja parë, sepse një periudhë kam dalë para luftën në Tiranë, Shqipëria dhe kam punu me një shoqatë organizatë humanitarë ati. E shifësha se mu më dhim të gjokësi dhe zemra më tepër kërë vizitojshim një familje sa disa që nështë i kishin punë pak më mirë ekonomikisht. Edhe prej aty ka nisë, ka të ndalë e sot jim këtu për jim. Por para se gjithashtu ju keni studiuar edhe teologjinë dhe si një besimtar, si një person që keni ditë që Zoti është ai që na mbështet çdo herë, edhe kur jemi mirë dhe kur jemi keq, nëse ja dim rëndësinë dhe praninë, aty ka nisë të themi ajo fuqia jote. Unë një herë falenderoj Zotin, pastaj familjen, prind kemi kanë qenë prind fetar, shqiptar fetar. Edhe janë mundu me ushqy edhe petku në fetarizmit të teknej, gjithmonë duke u bazu në fej edhe në aspektin e solidarizimit. Pastaj arë periuda që unë shkova dhe studiova dhe mësova se qka të mëson feja për solidarizim, për bëmirësi, të ju bëjsh mirë të tjerëve. Ishte veç për forcim, motivim, shtes për mos mundalë. Edhe si Halil edhe mendoj si staf kemi thonë që
nuk na bën përshtypje kurgjë. Fillimet tona kanë qenë shumë shtira të kësaj pune, ndoshta shumë kone dëgjoj që hajt se kanë për vete, hajt se kanë për politik, ne se kanë me hinë politik, e ne nuk na bën përshtypje kurgjë. E vetëmja është që ajo që na ta marëm qëtë bagaj, qëtë punë, qëtë veprimtari, edhe dalim para Zotin me qëta. Po mbesë edhe pak të familia jote, sepse gjdo herë ne kur rritemi idolin e parë që e kryojmë janë prejnë tanë. Edhe si për të mirë, si për të keshë, ne mundohemi të shkojmë hapave tyne. Edhe me siguri vështirësit që i ke pa në rrudhat e prenderve tu, nga varfënia që keni përjetu, je mundu që të pak të t'ja u gëzosh fëtyra të prinderve qirë, si që bënë gjithë dhe ditë. Unë kam kujtime në menjen time shumë trauma, ndoshta ato që ka unë përjetoj të shumë familje, sot i kam përjetu të familje ime. Kam pa lot në fëtyre në nënësime, ndoshta kur na i kem kreku dishka dhe s'ka pas më në dhamë. Apo mërzia, sikleti, ofshama, edhe kur mëse pafësha një nënë të kërkujtë në qatë situatë me lypë fëmija, diçka e mëse me mujtë me realizu. Je nënë vetë dhe që të dojë në zemë. E unë më ka shumë i letë me nënën. E kam dashtë edhe babën edhe këjtë familjen, po e më ka shumë i letë me nënën. Edhe ka qenë shumë e randë për mua që me po në qatë situat. Edhe pikrisht kjo, ajo ftyra që t'kam bete nënës, gjdo dit, unë besoj që gjdo me njës kur gjosh, nuk e ditja e din që shqohim na, po sa busqeshjen e ke vendos në ftyrat e shumë nanave, a gjaj lel, se duke t'falendru ty e stafit tënë, ato mund t'japin bukë fëmijeve t'yne dhe mund t'i veshin e t'i nisin për shkollë. Edhe kjo është ndjenë shumë e veçantë. Kërsa unë gjdo me njës shqohim, thamë, edhe sa nana ndoshta e në të pritë për me shku me ju trokit e dyrt. Nuk po dojmë që të ndalimi në punët edhe vepra që na i kemë bo. Do të bojmë edhe shumë, po. Aty është sinimi që na duhet me bojmë më shumë. Tregona projektin, po e quj projekt sepse nuk po gjenë a i term tjetër, por e para gjest ose vepër humane që ke realizu bashkë me të tjertë edhe që jendi për mbushën të ke thonë zdu me undalë ma, kur ka qenë ajo nisma? Shef Sarandë, ta thash pak më herët fillimet jenë konë shumë të shtire. Shpresat shumë pak ta. Për gjdo sanë, qëlimi i themelimin shëqatës jetimet të Balkonit ka qenë hapja një kuzhine humanitare. Ka qenë si ide e imja e lindur në Italia, që ku jo më shyme një kuzhinë humanitare. Por, jashtë zakonisht e vështirë ka qenë me mbajt kuzhinën. Arritëm duke kërkue, atërës në njefë ke kërkushisht, edhe qështja besimit masës në dhonin e donacioneve ishte për tope. Në ma e vogën, po. Arritëm e hapë kuzhinën, mirëmbajtja ishte shumë e fështirë. Më kujtohet, ma në pak kohë një djallë i vogël, një thmi i vogël, kështë nevoj për operim në Beograd. Edhe më kur këtashim dykun 12.000 euro, sukses i parë ka qenë që tyre. Kure kemi publiku një video të ati fmiut, edhe kemi thonë që po kërkohen 12.000 euro më operu, edhe storja se na shpinë po ja bëjshim. Êshtë, janë mledhë shumë 12.000 euro për 10 minuta. Për 10 minuta. Pastaj në qatë mas 10 minuta është ka thirë një prej biznesmene, ndoshta më të majnë Kosovë në telefon, që unë nuk e kam ditë kënë e kam telefon. Edhe më ka tha, ka mundësi më bëllë e si rasë, po e marru në. E dërgojmë neve. Sa mjetë e mle dhe sa duhet, në thashtë nuk ka nevoj, pa ditë kush është. Rasti është, ne konsiderojmë bëllë, parë të ubonë, shtu që ngellet fëmija veç me ullëtu, thashtë. E nga aj moment që këj person tha, unë të presë, javën tjetër në zyre, jam filanë. Pasaj gradualisht të shku. Urritet. Ama këtu ka qenë suksesi parë, dhe shumë shtirë.
Vështirë ka qenë derisa u fitu besimi shqiptarëve, derisa e kanë ditë që mjetët e tyre. Saran, shumë vështirë, ndoshta dhe rrethi familjar, familja gjër, ishin shumë skeptik, të shifshin, ku po do me arrit. Mas nëj në pjesa tjetër, koleg, gjelëz. Kjo është shumë normal, pse në Kosovë. Ja nisi, kjo së shtu. Nesën shumë do... Vështërsi rrugës. U dhezën do turbina shumë me në pengu me gjithat ju. Ja dollet. Jemi rëzu shumë herë, jemi vra, ama se jemi dërëzu. Ashtu duhet. Sa herë që na del një pengis për para, duhet të ecim për para. Ashtu e vetëmja dëshirë që unë kam edhe lusë Zotin çdo ditë. Neve përna vjen ka dalë fundi edhe pleshnia dhe jetimet të Balkanit e kanë një staf bukur të mirë, jenë dhe djemë shumë të mirë. E vetëmja gjo që e lusë Zotin që mos ndalët asiherë që kjo sofer e bëmirësis, që kjo iniciativë që është marë. Që kjo shpinë dështë në mas 100 vite në asë, kena me kohë asë mas 50 vite, asë mas dështë edhe ma pak. Ama shpia ka më ngellë, është një shenjë prej shenjave që na kemi lonë. është një vej për qarkulluse dhe këto, kjo është vlera më e madhe që një njëri mund të alë edhe pas vdekjes ti, sepse gjdo herë do të përmendet një vej për që qarkullon, sepse do të përfitojnë shumë. Ama s'kur s'kisha darë se me vdekjen e personit me vdekje dhe me primtaria? Kjo nuk do të ndodha, Gjallil. Këta kjo nuk do të ndodhë. Por me që folim pak për prindrit, do të ndalimi të familja jote, familja që kryove nëse zgaboj para 30 viteve, që i taku me Sarën, bashkëshorten. Shumë kohë. Shumë kohë kanë. 30. Po e tha me zoma tullë. Dhe keni fëmi dhe keni një jetë tashë sa vite që me shumë sfida e të mira keni kalu bashkë. Se ajo ka vujtë shumë me mu, valla. Sara është bashkëshortja ime, është nga Tirana. Kemi prej 95 bashkë. Po. Edhe jemi rritë bashkë. Të dy të ri, unë 19 vjeqarë, kam qënë një kërë. Kërë një taku? Kërë një taku. Ka qenë atë periullën kërë punoj shëti në Tirana, po? Po. Ka qenë qëtë periullën. Kismeti, do me thamë. Kismeti, valaj kismeti. Po, gjithmonë, une pastaj, jo në shkollë, edhe pas studimeve këtu lufta, une në Zvicër, një periudë pastaj e u boshë që Zotë në ardhë me mund në Zvicër. Gjalli madhe është i lindur në Jemen, në kërë qytetin e Jemenit në Sanaa. Gjalli dytë është i lindur në Lozanë, Zvicërës, edhe gjalli tretë u Ejsi është në Tiranë. Në Tiranë. Po pas fillimit kësaj veprimtarisë më, Sara është dashë me pranu që të mënyrën e jetesës është shumë shtirë, ku në zakë shumës në qëllë sabahin e. Po. Po është një nënë, jërë zakonisht për mua madhe. Nuk e them pëse është nënë e fëmijëve të mi e madhe, e them se mundohet me, na jemë sëpravu me djallin e vogël me Uesin, edhe ajo dhe heqë një dekë të shëqatës autizmit në Prizren, edhe mundohet me konë shumë aktive me nënat cilët jenë sëpravume me fëmijë tjerë. Kështu që edhe këtu jemi të dytë në një rrugë. Në një rrugë. Në emisionin tonë për Sarën dhe për shoqatën që ajo drejton, kemi folë disa herë dhe kemi të regu për punën në madhe që bëhet me kushtet dhe kapacitetet që ka ajo shoqatë dhe punën që bëhet për gjitha të familje që kanë fëmi o me autizm. Por një babë gjithmonë është i dalë i fëmijëve. Qëfa raporti ki me të tretë? Mi të ndajmë kështë të flasim për tretë ka pak. Me të ratë kam raportet mire, po me Uvesin lidhë pak. Me Uvesin. Edhe e kima ofer Uvesin. E kem ditlindjen me i ditë. A dhe ditlindjen e keni me një ditë? Po, të ditë bashkë. Edhe ka situatën asësujkë, në marë më për zemër në. Me gjithatë për mu është motiv i punës sonë vetë Uvesin. Do shta dhe kërë këmë njëse, këmë thonë, kërë është njësë kjo veprimtari, këmë thonë nësë Zotë nëse është punë e mirë dhe në shpërblen të Uesi.
nëse unë gaboj dhe dënë mu, jo ato. Këta e këtë thanë të seher, edhe lidhen të ande që e keme uvesin, pa dasht me dalu dashni, sepse prindi nuk mund të daloj dashni a është dashni për gjithë fëmijet. Por e këtë thanë të seher që uvesi është ai që ka qenë motiv dhe vazhdojnë tjetë motivi që ti sot me vazhdu me bo punën që bënë qëtetet. Sara t'ka përkrat, ka mbështit, ka kuptu bashkëshortja. Po djemt? Po, i madhi ka qenë aktiv shumë shoqar. Ka qenë aktiv? Po, vullnetar, bile, unë kam pastonë me një vend, ishëm shkup një herë sa ishte ai duke punu në shoqat vullnetar. Po. Edhe në shkup, ne tash ku përshkojmë përna presin mirë, shoqë zotit. Në nderoj, në respektoj, në preqim shumë kalabalak njerëz. Edhe ishte ullë pak më larkë, po e dëgjoj, po e pyt dikush djali Halilit, që punën, thëtë, te babi, në shoqat, po e ndimoj. E për i thot, pse? Edhe shka do me thonë djali Halilit me konë me punu të babi? Thot, unë e kam shku me të vetëme në qëllim me punu në shoqat, me nejtë me babin më shumë. Ka zgjetë vendin. Se për ndryshë, së për në bjen me ndejtë me babin, e aje është ashtë në Austri, është martu, jetën edhe punën në Austri, i dyti është këtu. Në Kosovë. Në Kosovë, edhe aja është aktiv vëndetarë këtu, më shumë mirët me Waze-in, indiman Sarës, edhe unë e... Dhe janë ma ofër te, e ki ma ofër te. Tani jam, ne jem të banu në shpit të mëshuarve. Këtu rene, këtu qëndroni. Komplet, edhe Sara dhe Waze-i, edhe je, se kjo është familja jote në fakt. Për gjitha ata shikus që s'kanë qenë dhe se kanë pas mundësin, me po, raportit me gjithë të mëshuarit që janë në këtë shtëpi është aqi shejt, sa që duke që njëhen një jetë të tonë. Une nuk e di, a kam pas raport më ndryshe me nonën edhe me babën temë. Seriozër, së do mos me gjinin femërore, kohën më të madhe, me ta burrat jenë pak matë më bëllë, e këto shumë aktive edhe mirë. Na kemi thonë, shpia është e jo, na qëtu, i mirë i kësë, keni këmë në qësë, kam këmë në qëtu. Por, e di që dush me qenë shumë i fort për me përbal gjitha ato që ti ka servu jeta. Por ajo që am kalon gjithmonë shumë për shtypjo është që pamëvarësisht që edhe sfidave që personalisht i ke pas, pamëvarësisht gjitha aty në rasteve të randa që i ke pas, vazhdojnë që ishtë po i njëti përsanin dishëm, po, dhe me thonë ajo ndishmëria jote është aqe e dukshme. Unë e kam thonë, më kanë pytë shumë herë e gjithë kjo forcë prej kaj. Po. Prej nga, qysh, u bon 13 vite. Tash vetëm tani, Ramazan, a gjërim, ne duhet aktivizo, shko, gjej familje, gjej banes, hin pazar me ble banes, mobilo, sistemo familje, shpëndaj eftare, shpëndaj pako, shpia të moshurve, kënëjna. Une kam vërtetu, si pas me gjithmonu, kur na kemi bo njete, kemi vendosë se që të të punë me marë mision, jo profesion, jo me shku me kryt 8 orë punë edhe me shku në shpi. Edhe Zoti edhe organizmin tonë mrena e ka forcu, pasha Zotën. Nuk ka mundësi, është shumë e vërtet, është punë me emocion, është punë me ndjenje, është punë që ndoshtë andoj herë talen kafshatën e bukës në fytë. Ndoshtë akine i pa mjetronë që t'i e ish katrum nga jetë që ka ke pam, dush me pushu në ato moment të del një skenarë për para të hupë edhe gjumi. Me gjithë thatë, është një forcë që Zoti ta jepë edhe... E merë vetë. Kur këthesh në bra mjeti, e përfundojsh edhe të zë gjumi, thush, ajo më nuk është atje, është ajo banesare. Nuk është ajo gjendja ku e gjithë në fillim. Edhe kjo pak të qëtësën më mirë. Ta e pa të qëtësin tonë dhe atë qëllimin tonë, njëtën që e ke pasë. Prej krejt rasteve që ke pasë edhe që e marë me to edhe që e ke rahatu shkurt edhe shqip, cili ka qenë ajë që me të vërtit që thojmë në shqiptarë
ti ka këput kënd kër e ke pa? Ka shumë, shumë, që ta shenë bo 1300 familje që e në sistemu. 1300? Po, Saran, këkim raste që edhe si ju këna animu, heq, ama mi ka këput kënd. Mi rast, Macedoninë e Veriut, unë kam shku vizit, këna shku me aktivitet, me aksion humanitarë, këna animu disa familje, këna njës disa shpi, edhe mi nalë me falë namazën e gjumas me një gjami. Pastaj, kur u murë vesh se Halili, ishte radha shumë e madhe me bo foto. Po në ato momente po e shof naturën e njerëzve një djalë shumë i ri, i përlotur edhe po mundohet me më afro u afro. Shumë njerëz, bëshim foto dhe u mundoshem i përcjell një kanjo me kryu rendin sa më shpejt. Deri sa i bje radha këti trijut edhe kur më vjen të unë, më përqafon fort edhe më shtrungon fort. E shof se po ma lagë ftyrën me lëtë. Adhe të veshë më ka thonë, unë shumë shpejt po vdesë se jam me kancerë, jam me metastaza. Ama nuk po mërzitem që po vdesë, po mërzitem kam qef me të pa veprimtarin tonë, hala vidjet e tua. Po anën tjetër po më thotë, unë kam i kalzu zotit që ka po bëndi. Adhe ishte shumë emocionuse, pra shumë herë kur... Kër e qesë kokën, bram jenë një stak, më ram kujtuat. Edhe qenë ka për të kujtu, edhe unë e emocionova, Gjallit, sepse ai, do me thonë, ka besim të malë të Zotit edhe ju ka plësu dëshira që t'ka taku në ne, edhe t'ka thonë fjallë që nështë ta ka dasht me t'i thonë shumë mati. Ka shumë, Saran. Shumë rëfime. I përmend e sa familje janë me banim, falë punës që është bëa. Po të regonë përveç banimit, jemi në Ramazan edhe ajo që ka dveqan edhe mënyra që është kemi njofë prej fillimit, është edhe iftarat edhe buka që shpërndohet, jo vetëm në Prizren nëse zga bëjë, është edhe në komuna tjera. Prishtinë, janë njëvë, edhe Prizren edhe këto në të shpia të moshuarve, ku ushqehen... 1.000 persona. 1.000 persona, vetëm në Prizren nëse zga bëjë janë... 300 e diçka, dhe me thonë, për familje të cilë... Ashtë 12 vjetë kuzhina humanitare në qytetin e Prizren. 12 vjetë. Që aje që ka qenë qëllimi kryesor për me hapë kuzhinë. Që ushqenë mbi 300 familje. Mbi 300 familje dhe s'ka pushua si ditë. Edhe fatë mirësisht, masi neve dollëm nga deti, ku kem të ju mytë, dollëm brengë kur krizë s'ka pasë më kuzhinë. Mashallah. Jo vetëm ajo, po... Shëqata s'ka pasë. Unë nuk e di që ne këna marë një projekt me realizuat këna dështu. Së di. Së do mos tani, tash është fitu ma besimi. Alhamdulillah. Pra ndaj unë e thëmë, kësha dash për mes kamerës ju e themi shpesh edhe në emisionit të neve. Nuk ju jam falendruse dhe mirë njës shqiptarve që po jepin, sa ata po jepin, për vetë vetën e vetë, për shpirtin e vetë. Ama ju jam falendruse mirë njës dhejë e din ditën e fundit, që na kanë bon neve shkaktar me ledhatu shumë koka tjetimave, me përqafu shumë nana, shumë babalarë, me dëgju shumë halë, shumë derte, edhe na kanë dhonë qelësin e zgjedhjes, për mes donacionit ty në neve. E për këtë, mje njohës e falendruës dhe në fund tjetës. Qësh është me qenë Halil Kastrati? Ta është ma dashtës dashte, je përson që po thu, kanë prit e gjamia, përveç që e kanë falë dreke nëse në cilë... Gjumon. Po gjumon, kanë prit me ba dhe fotografi. Dhe me thonë, qësh ndihesh, a e ke mendu në i herë? Ashtë përgjësi, Saran, përgjësi shumë e madhe. Nuk është interesant me bo shpi, sa është interesant me dit me majtë shpi. Po, problem, unë e thash jam mirë njohës edhe me të vërtit në gëzojmë ndera dhe respekt gjithandej. Krejt truje shqiptare. Po, egziston ajo friga që... Mos... Bile ka herë me djemë, thëmi, eshka kësha dasht.
Zotë me na marë shpirtin që ta është qëtë periud, se jena mirë. Jeta është herë nalt, herë poshtë, herë nalt. E nuk i dihet çka na bin valë të jetës nesër mas nesër. Unë në emën këtë shqiptarve për lutë në ishala 200 vjetë ymër ki. Se nuk di sa ma shumë me pasa Gjalil, sepse njerë si ti na duhen, sepse Kosova fatkeqësisht, edhe 22 vite pas luftës, ka shumë familje të varfuna, ka shumë persona që ka nevoj mjashtri dore ndikosh. Neve do të na ikte një shpresë e madhe, kështu që unë lutna në emën këtë shqiptarve që ti jetosh gjatë, e të bësh edhe më shumë rekulli të shumë familje tjera. Të nana, baba e fëmijë që kanë sy të veshtë ka te. Inshallah, inshallah na jetojmë sa na ka dhënë Zoti ymër dhe kem shëndetin. Vetëm deshta më thonë sa është përgjësi. Është përgjësi. Sa është privilegj. Përgjësi është maron. Ma madhe. Ndosh, të ajo që thetë është për Saron, unë nuk e di momentin që ne po flasim bashkë. Që ajo Sara që e përmendë ti, tha, kam në karë djali prej Austrisë, se djekim pas ditë lindjen unë edhe Uesi. Edhe tha kemi organizu një iftar bashkë. Apo na u bashkan gjitesh, thash jo. Jo. E din po më duke të dhe ata përgjigjen, veqë e kanë adet pyqen me po. E din se unë e kam musafir tjere këtë në shpit, më shurë. Edhe kështu i thonë këtë përgjësi e ma dhe bohësh kurban i qësaj pune. Absolutisht. Nuk... E prioritet është për ty, tash. Në është ta mundësi, në është që Zotit ku përshkojmë, së punalojnë me pagu heqë. Ama mundësi me shku me hangër një drejkë, me familje, e kemë. Po s'kam kohë me shku me hangër. Kohë, është kohë. Edhe nëse gjej qatë pak kohë, si të shkoj me një restoran, unë para dy vjetë me Sarën, një kafe dullu me pi. Edhe tu e pi kafen... Plët persona, atë përqafin njoni, atë a bëj një foto, atë a bëj e se... O burë, tha, Zotit ka bo për qëtë punë, e pim kafën shpi që atë i kërkur. Nuk ka, Sarët vetë më në mënyrë e ka me të pasë ofër, është kur t'jeni... Këtu është pak më ndryshe, për. Sepse me që është ofër tash me ty shpi. Këtu është pak më ndryshe, ma si përjetojmë këtu është pak më ndryshe. Shihni të pak të në suaza ditore, një orë, dy e gjeni, për me përshëndit pak të njani tjetë. Me gjithse edhe Sara, bashkëshorti Agjë Salil, është shumë aktive dhe po të njajtën punë dhe po të njajtën mision të shajtësh duke bë me fëmija autik. Dhe jo vetëm në Prizren, sepse puna asaj shihet dhe bisedohet edhe ndër familje që nuk jetojnë pastaj në Prizren. Por me që se kemi Sarën, e ndjeva obligim me thonë këtë fjali, sepse emisioni familja ju në fakt e ka përkra shumë dhe do të vazhdoj të përkra gjdo punë të mirë që është në shoqërinë tonë dhe për një vëshkë nasi kur shfaqim punë të mira. Si emision nuk e di, mësë Saron dhe ke përkra dhe shpijen shumë dhe na të falendrujnë e shumë. E thema herë një fjali. Pra ndaj të thash i e pjesë jona. Unë e ndi në astri shpjet të emë, kështu që do të vazhdoj të jemë edhe shumë me knasi, e pjesë gjdo punës ku mundem ofër juve, A Gjalil. Pa tjetër që do të filmojmë edhe iftarin edhe përshikuesit për me e po atë ngrotësin edhe ndjeshmërin që e përmenda ma irët, A Gjalil përveq që është ofër dhe bisedane, lunë me loja ndryshme, kënonë, me thonë këtë profesionet, edhe gatunë, edhe këta, do me thonë, për fatin tonë të mirë, ka qëllu koha iftarit, kur po gjirojmë, sepse emisioni transmitohet në ora 17, A Gjalil, dhe ti pas disa orve do t'a kesh pas taj, sepse është e djelë dhe e ki emisionin tënë live, që shikues dhe të shojnë prapë. Por ne do të kemi mundësin të ashojmë A Gjalil në kuzhinë. Këtë knasi e kanë të gjithë të moshuarit të ashojnë gjithë ditë, por ne do të ashojmë sotë. Po e ndërprejmë këtu, po shkojmë në kuzhinë dhe do të ashojmë A Gjalil në një profesion që nëse dinë nëse e keni po herave tjera, por e bërë me knasi, a dinë me gatu mirë? Valaj, unë mendoj se po, pasa i pyjtë tjerë. Shumë e kësha pyjtë Sarën, po që se kam këtë. Ane i pyjtë tjerë banorë të që... E pyjtë tjerë banorë. Mirë, po shkojmë kuzhinë A Gjalil. Oke, falenderoj shumë.